Ku jemi tani dhe flasim për një vendim të rëndësishëm që është marrë nga dy ministri, pikërisht në lidhje me ushqimin e pashëndetshëm në oborët e shkollave. Pra, me sa duket, Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit e ka marrë, pra ka ardhur në këtë konkluzion, duhet të thënë që kishte ardhur momenti për ta marrë, edhe pse ka pro dhe kundër edhe këtu, por që gjithsesi është një vendim i duhur, sepse flasim po. Duhur për fëmijët. Por do të shikojmë pak, kemi një lidhje të drejtë për drejtë tani me Elida Marvajtën, gazetaren tonë, dhe na bashkohet gjithashtu edhe Blerina Bomba, nutricioniste e njohur, për të folur pikërisht në lidhje me këtë. Për ju përshëndesim të dyjave. Blerina, mirëmëngjes, mirëmëngjes edhe Elida. Atëherë le të flasim pak, fillimisht me ty Elida, na trego pak çfarë ka ndodhur, pra çfarë parashikon rregulloria e nxjerrë nga Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Arsimit lidhur me ushqimet që mund të shiten fëmijëve në shkollat. Mirëmëngjes, ju flas nga shkolla Kosova. Në fakt, disa ushqime të cilësuara si të pashëndetshme për fëmijët nuk do të lejohen që të merren me vete apo të tregtohen në ambientet e shkollës apo pranë tyre në të gjitha shkollat nëntëvjeçare dhe gjimnazet e vendit. Ky urdhër i nxjerr nga Ministria e Arsimit dhe Ministria e Shëndetësisë liston një sër produkte që fëmijët nuk duhet i marrin me vete, qoftë nga shtëpia apo t'i blejnë tek ato kioskat që zakonisht ndodhen pranë shkollave. Dhe në këtë listë përfshihen kryesisht ato që ne i quajmë junk food. Lista konkretisht kufizon kriprat, ëmbëlsirat, çokoladat, produktet e çokoladës, akulloret, haribot, patatinat, të skuqurat, pijet me gaz, pijet freskuese, pijet energjike e tjerë. Ndërsa në listën e ushqimeve që lejohen do të jenë kryesisht frutat, perimet apo dhe ujë. Në fakt edhe për listën ka pas disa diskutime midis ekspertëve, sepse mendohet që ajo duhet rishikuar pasi ka elementë që nuk shikohen si të nevojshëm nga nutricionistët, ku mund përmendim këtu kafen, e cila është tek lista e pijeve që lejohen për fëmijët, por disa ekspertë e kanë kundërshtuar si mendim. Duhet thënë se kjo nisë është marrë nga Ministria për të luftuar keq ushqyerjen dhe obezitetin, që çon më pas në probleme të tjera shëndetësore për fëmijët që mund t'i shoqërojnë gjatë gjithë jetës, dhe synon që t'i ndërgjegjësoj dhe t'i edukoj ata për shijen e shëndetshme. Nutricionistët thonë se nisma patjetër që është pozitive, por mund dhe duhet ishte marrë edhe më herët. Dhe sa e mundur është të zbatohet, Elida, kjo? Pra, çfarë thonë prindrit? Pra, është pak e vështirë, sepse natyrisht të hash shëndetshëm do pak edhe kohë nga prindri që të përgatisin ushqimin për fëmijët, dhe shpeshherë gjendet ajo rruga e shkurtër që është pikërisht ajo që ti the, këto ushqime jo të shëndetshme, ta quajmë. Futja në çantë të paketuarën edhe? Po, është e vërtet. Në fakt, sipas autoriteteve, përgjigjes për monitorimin e kësaj situate do të jenë vetë institucionet arsimore që duhet të ruajnë një standard për ushqimet që do të ketë brenda në ambientet shkollore. Pra do të jenë vetë mësuesit ata që do ta kenë mbi vete këtë barr. Instituti Shëndeti Publik ka thënë se do të ketë monitorime të vazhdueshme dhe do të merren edhe masa nëse kjo rregullore nuk zbatohet. Ajo që dihet është ajo që nuk dihet ende se si do të pritet kjo nga palët që preken direkt pra nga mësuesit, që krahas detyrave të përditshme tani më do kujdesen dhe për ushqimet që fëmijët blejnë apo marrin me vete nga shtëpia, por edhe nga prindrit që do duhet i rikthehen një zakoni që le të themi është harruar, siç është buka me vete për fëmijët. Por pjesa më e vështirë patjetër që do të bie mbi fëmijët, të cilët do duhet t'i largojnë një rutinë të përditshme, le të themi, që kishin, që blinë një çokoladë apo një patetin aty te kioskat pranë shkollës, që me sa shikojmë këtu në shkollën Kosova është hequr. Ka qenë një byrektore këtu pranë meje, por tani nuk është më. Pra le të themi që disa ndryshime kanë disa ndryshime kanë nisur. Por që po, mbetet për t'u parë nëse vendimi do të mbetet thjesht në letër apo do të implementohet dhe do të marrë rrugë. Mbetet ende për t'u parë. Elida, shumë faleminderit. Është Elida Marvajtaj, pra kolegja jonë pranë shkollës Kosova këtu për t'rëguar se si disa ushqime pra cilat vlerat i kanë negative, po themi, në qoftë në sheqernat, kriprat, etj. Ndyrnat do të largohen nga konsumi i fëmijëve. Rregulli i fortë do të jetë ajo që zbatojnë mësuesit, por ka edhe një çasje të butë. Po themi atë që mund të afrojmë tani me Blerina Bombajn për të folur pak për rëndësinë e kësaj dhe se sa mirë është për fëmijët që t'i shmangin pra një pjesë të këtyre ushqimeve për të ushqyer edhe më mirë. Blerina, mirëmëngjes, shumë faleminderit për kohën tënde sot. Edhe le të flasim pak pra kur ti lexove këtë rregullore të re dhe ushqimet që ajo shmang, cili ishte reagimi yt i parë si profesioniste e të ushqyerit? Pa diskutim kur e dëgjova
time parë ishte një lirim jashtëzakonshëm, një kënaqësi edhe le të themi një aprovim i menjëhershëm, diçka që duhet të ndodhi, duhet të ndodhi se s'bën sepse ne jemi shumë koshient se sa keq ushqen fëmijët dhe se sa në rrezik është shëndeti i tyre në raport ose për shkak të stilit të jetesës që tashmë po përballen brezat e rinj. Një stil jetese krejtësisht ndryshe nga imi dhe joti, Blendi, apo jo? Më pak lëvizje, më shumë ndonjë në shtëpi, më shumë Nintendo, e ku diun gjithë këto gjëra të industriale kalorike dhe një mungesë e aktivitetit fizik e theksuar. Dhe kjo gjë tashmë reflekton në shëndetin e popullatës dhe të gjithë ekspertët janë koshient që duhet të merren masa. Masat janë duke u diskutuar në të gjithë globin sepse obeziteti dhe keqëshqyrja është një problem i jashtëzakonshëm në të gjithë botën, jo vetëm në vendin tonë, si në vendet e zhvilluara, si në vendet në tranzicion, është aty keqëshqyrja dhe obeziteti janë, domethënë, një situatë e cila jo vetëm që nuk po zbret, edhe pse janë marr, le të themi, masa të ndryshme, përflitet jashtë masë shumë pjesa e ushqimit edhe e peshës trupore, jepen këshilla informacion pa fund, ende asnjë gjë nuk kemi bërë dot sepse shifrat vetëm rriten. Në shumë pak vende mund të themi që ka stabilitet, që ndryshmëri, pra nuk ka më rritje, le të themi, të obezitetit. Por në përgjithësi gjithmonë jemi ende në alarm për këtë problem, i cili në popullat shkakton vdekje të parakoshme dhe një ngarkesë të madhe për shoqërinë sepse normalisht lidhet me sëmundje të afruara të pleqërisë, pra të parakoshme të pleqërisë, të cilat janë një kohë reale si për vetë personat, si për të gjithë shoqërinë. Kështu që reagimi i parë pa diskutim që është një le të themi entuziazëm për këtë nismë dhe fëmijët e kanë të domosdoshme, sepse në fund të fundit është parë që nuk mjafton që t'ju themi njerëzve ushqeuni shëndetshëm, kjo nuk ju bën mirë, ajo ju bën mirë, nuk mjafton si përfundim. Duhet vepruar, po. Në nivel, le të themi, politikash, që të mos ta bëjnë të aksesueshëm këtë ushqim, sepse për ndryshe, vullneti i lirë i njerëzve nuk është i mjaftueshëm, sidomos i fëmijëve të vegjël, nuk mjafton që të kenë një vetë kontrol në disa produkteve të cilat të themi të vërtetën janë shumë atraktive, janë shumë polite. Blerina, dua të ndalem, sepse po shikoj dhe listën e ushqimeve të pashëndetshme, pra ato që nuk lejohen, dhe janë ushqime të cilat ne i shikojmë shpesh në duart e fëmijëve tanë. Për shembull, ëmbëlsira, çokolata, apo ku diun se çfarë, kos frutash të gatshëm, apo ushqimet e skuqura, po, që kanë në kategorinë e dytë, ushqimet e aromatizuara, përmbajtje të lartë të ndyrës, me ose pa gaz e tjera tjera, pra lëngjet e perimeve me shumë sheqer, gjitha këto. Dhe a ka një mënyrë si mund t'ja heqësh fëmijës nga dora, për shembull patatet e skuqura apo një pije të gazuar nga ato me sheqer. Nga ato të famshmet që nuk dua t'ia them emrin, mos bëra anti reklam, por që gjithsesi nuk janë të shëndetshme. Si do t'ia heqim fëmijës për të thënë që shiko, duhet të bëjmë politik, duhet t'i bëjmë moral apo të tjera se këto? Si? Bërë të vështirë aksesin të këto. Dhe me thënë, ato nuk duhet jenë më të pranishme në ambjentet ku fëmijët janë, ku fëmijët frekuentojnë, si që janë shkollat, pra kjo ishte një mas absolutisht shumë me vënd. Ato nuk duhet jenë pjesë e marketingu të televizioneve, dhe me thënë, me ligjë duhet të ndalohen. Si që është ndaluar në botë. Gama e ushqimeve të dëmshme për fëmijët, ato duhet shumë të shtrenjta, duhet kënë kosto shumë të lartë për të marrë, përse të jetë më i shtrenjë një frutë, se sa një ushqim i cili e dëmton shëndetin e fëmijës, ose një pije e cila e dëmton shëndetin e fëmijës, pra ka një sër masa që mund të merren. Unë do doja të ndaloja pak të pjesa e materialit që është publikuar, dhe do doja të thosha që, okej, e përgëzoj nismën dhe është shumë e domosdoshme, po nga ana tjetër më duket një përkthim totalisht i një, ndoshta i një vendi tjetër, sepse nuk më duk fare një listë që mund të kuptojnë prindrit shqiptarë, se cilat përfundimisht jenë produktet që do të, dhe me thënë, fëmijët shqiptarë nuk marrë marshmallows, ose në shkolla shqiptare nuk ka kantina ku vjet kripa e tavolinës. Po, ishte bëj fjalë për një
mas të marrë në një vend tjetër, e përkthyen copy-paste, edhe e pa përshtatur fare për produktet që konkretisht fëmijët shqiptar konsumojnë. Pra, nuk ishte, le të themi, ato mund të konsumojnë edhe petulla, suflaqe, gjëra ushqime që janë aty në përkat, edhe therrotull. Pra, këtu duhet bëj një studim çfarë konsumojnë fëmijët në shkolla. Pra, sa të para përgatitur muaj më parë, për shkak ata edhe të paketuar. Kjo është një gjë që e gjen kudo. Do të tregoj një histori të vogël. Po e diskutonim këtë dje me disa miq, njëra prej cilave është mësuese ndihmëse dhe kujdeset për një fëmijë autik në njërin nga shkollat e kryeqytetit këtu, dhe kishte kërkuar nënës së fëmijës që të mos i fuste croissantin me sheqer me vete sepse ishte shumë i dëmshëm dhe fëmia pastaj domethënë nuk kishte në gjendje që të përthithte ato që duhet sepse sheqeri pra kishte këtë ndikim. Dhe nëna pranoi dhe pastaj i jepte lek rojes që roja t'ia blinte dhe t'ia fuste me çeftas mësueses në çantë. Kur e gjitha bëhet vetëm për fëmin e saj, jo për hallrin e mësueses, pra që prindit mund të jenë edhe të papërgjeshëm pavarësisht gjithave. Blen, këtë gjë e dim shumë mirë që sheqeria jonë nuk është në nivelin e ndërgjegjësimit të duhur për sa i përket rolit të madh të ushqimit që ka në cilësinë e jetës. Le të themi që prindrit nuk është se mungon informacioni në fakt. Informacioni, domethënë kjo çështje përflitet kaq shumë ditët e sotme dhe mund të gjesh informacion kaq kollaj. Ky refuzimi i prindërve dhe i shoqërisë në një farë mënyre është një problem shumë i madh. Sepse unë flas vetë nga eksperienca që pata me menun e kopsheve, me ndryshimin e menus e kopsheve, dhe realisht, ajo ka qenë një periudhë ku unë kam rënë tamam, dhe më thënë, me këmbë në tokë për të kuptuar se në çfarë shoqërie dhe sa e gatshme është shoqëria jonë. Për të ndërturën për të shërën atë kohë. Pra, ishte ushqimi pa zakont, po. Doni duaj jemi vetëm kuajve, po, mbaj mend atë gjën që është ushqim për kuaj dhe s'është ashtu. Këtu ka një mungesë të theksuar të dëshirës për të ndryshuar për mirë disa gjëra. Do me thënë, a është mungesë dëshire, a është keq informim, a është mungesë informacioni, nuk di të ta them, po sigurisht që edhe pjesa e zgjedhjeve dhe preferencave ushqimore kanë të bëjnë shumë dhe me nivelin socioekonomik. Dhe çfarë duhet bërë në këtë rast? Në këtë rast duhet bërë një diçka e tillë, pra në qoftë se ne nuk është mirë që fëmijët i lëmë në mëshirë të fatit edhe të konsumojnë vërtet ushqime që shkencërisht janë provuar që dëmtojnë shëndetin e tyre, vetëm e vetëm sepse prindrit nuk janë dakord. Tani kjo është pak delikate si çështje, se do thonë nuk i doni ju fëmijët e mi më shumë se ç'i duam, domethënë nuk i duan institucionet më shumë fëmijët sesa. Po problemi është që duke i qenë koshien që këto janë të dëmshme tani, si mund të lihet në kjo situatë vazhdoj dhe fëmijët të helmohen dita ditës me ushqime të cilat kanë kimikate që nuk e dim se çfarë efekti kanë, sepse mos kujtoni se gjithë ato kimikate që gjenden te ushqimet janë të provuara në fëmijë për një periudhë të gjatë. Po. Para se çfarë efekti kanë. Pra ne reaguam si shoqëri me një forcë të jashtëzakonshme ndaj vaksinës, sepse nuk duam të në trupin tonë një gjë që ndërkohë fëmijët helmohen për ditë me ushqime me të cilat fusin në trupin e tyre gjëra që nuk e dim se si veprojnë. Përse të mos kemi reagim të tillë? Është vërtet. Ushqimet e gatshme janë plot kimikate, po plot. Domethënë, po të shikosh etiketën e pasme, janë gjëra që as nuk arrin ti lexosh dot. Domethënë, janë aq të vështira për tu lexuar. Ato që janë në shi pasaj pjesë më të madhe të rasteve, po. Pra nuk e dim se çfarë efekti kanë. Nuk është se bëjnë studime sepse janë mira kimikate që përdoren në industrinë ushqimore. Dhe nuk është se kanë, ato studiojnë vetëm në moment disa, domethënë mund të studiojnë në momentin që shpërthen ndonjë problem akut. Domethënë ndodh diçka me një ushqim, në disa ndodhin disa raste më një herë, po merren në Vera, na ndihmon dot me që të kemi me për shembull, cilat janë 2, 3, 4 ndoshta artikujt më të këqin që u ofrohen vazhdimisht fëmijëve shqiptar. Unë do t'ju thosha ushqimet e përpunuara dhe pijet e gatshme janë armiku numër 1 i shëndetit të fëmijëve. Kur themi ushqimet e përpunuara, do të thotë që dhe kështu duhet të dilte edhe urdhri, pra ushqimet ultra të përpunuara janë ato ushqime që kanë një mbi një sasi të caktuar yndyrnash për
100 gram produkt, mbi një sasi të caktuar kripe ose sheqeri. Për 100 gram produkt, pra duhet të dilin me një konkretisht me një produkt që nuk lejohen ushqimet të cilat për shembull kanë më shumë se 40 gram sheqer në 100 gram. Këto janë udhëzime konkrete që dhe prindrit mundet deri diku ti unë do të thosha që të gjitha ushqimet që janë të paketuara dhe që rrinë në raft për më shumë se 2, 3, 4 ditë janë ushqime të dëmshme, sepse që një produkt të ri në raft me javë të tëra, me muaj të tëra, siç janë ushqimet e ultra përpunuara e super përpunuara, do të thotë që aty nuk ka asnjë gjë të freskët më brenda. Dhe ka shimore, sigurisht. Bombarduar me kimikate dhe konservantë në mënyrë që ai ushqim të qëndroj. Pra, një ushqim që qëndron gjatë në raft, do të thotë që ka shumë yndyrë, ka shumë krip, sepse është e vetmja mënyrë që mund, ose shumë sheqer, sepse dhe këto yndyra, kripa dhe sheqeri janë në vetvete konservant, pra ruajnë në një farë mënyrë të mos prishet ushqimi, dhe nuk kanë asnjë gjë të freskët, sepse e freskëta nuk qëndron dot gjatë në raft. Shumë e drejtë, në fakt, me sa po kuptojmë përpara se të flasim për fëmijët, duhet të edukojmë prindrit, me sa duket për mënyrën se si janë ata që ushqejnë fëmijët. Duhet të punohet me prindrit në mënyrë, do me thënë, në një mënyrë strategjike, jo mere për këthe se që ndodhë në... Po, është drejtë shqecimi. Amerikan. Ne punohet me informimin për prindrit edhe me duhet të kemi një qasje shumë më, do me thënë, bashkë punuse me prindrit, po edhe, do me thënë, të përcilet mesajji që kjo është një gjë alarmante. Është një situatë, do me thënë, mua më vjen shumë keqë, unë jetoj në Domje, në një fshat të Tiranës, dhe të shikosh rrugëve të Domjes, ku shtëpit janë me bache dhe plot me fruta, për shumë, me pe me fruta, dhe fëmijët e kanë kënaqësi të përditshme konsumin e ushqimeve nga një dyqan aty. Pra hapin ato qese dhe mbyllura para muajsh të tërë edhe fillojnë me ato para përgatitjet, po. Është, domethënë, të helmosh fëmijën me duart e tua, me lekët e tua. Për mua, nuk dua të t'ingëlloj, domethënë, ekstremiste ose patjetër. Por realisht është gjuna që të helmojmë fëmijët me ushqime të cilat nuk janë ushqime, nuk janë ushqime. Gjithatë e rëndësishme është që ka filluar gjithsesi. Po patjetër, edhe do të them me kjo, që është ka dhe një element sigurisht kryesor është kjo që ti thua, Lerina, pra që është padia shumë shpesh, se sa dëm ato shkaktojnë te fëmijët, ka dhe një element ekonomik, do të thosha unë, që këto ushqime janë përgjithsisht të lira, janë një zgjidhje për familjet në nevoja që t'i japin diçka në çantë. Edhe por është kjo që po i bëjnë dëm fëmijëve. Më mirë një copë bukë në pak vaj ulliri se sa. Se këtu dua të dal. Pra, ç'a do të jepi, një papare, po themi një copë bukë me djath, apo do ishte më mirë kjo se sa? Po pa diskutim. Pra, nëse një ushqim është më i lirë se ai që ti blen në shtëpi, a e vret pak? Mendjen pse është më i lirë? Si ka mundësi më i lirë? Ai del më lirë atij që do fusi dhe lek në xhepin e tij? Domethënë, përveç se do ketë kostën e ushqimit, ka dhe lek për fitim, dhe është me i lira i ushqim, sepse është sorogato, është një pillëk. Dhe pasaj, nëse ti shkon me buk me djathe me domate, që do t'ishte, po themi, buk e freskë, djathe domate, më e mirë se sa ajo gjëja e paketuar, është ajo gjëja tjetër që mund të tallin në shkollë, fëmijët e tjerë, pra sepse mungon edukata, mungon kjo që the ti, që nuk e din që ajo është plerë në vetvete si vlerë ushqimore. Po vim në një pikë shumë të rëndësishme të diskutimit, që është bullizmi që bëhet kundrejt atyre fëmijëve që mund të marrin bukë me vete në shkollë. Pra, të marrit të bukës me vete në shkollë sot nga fëmijët tallet dhe konsiderohet turp. Dhe konsiderohet që uati s'pas ke lek të blesh një ushqim të mirë. Fëmija për fëmijën që të shkojë ai te kioska dhe të marrë ai një gjë nga ato. Po, pikërisht. Në këtë drejtim ka shumë vend për të punuar. Gjithnjëherë, kjo Blerina, kjo temë që ti hape kërkon vërtet një përqendruar edhe më gjatë, sepse duhet diskutuar gjëre gjatë, por e rëndësishme është që kemi filluar dhe ky është reagimi i parë. Shpresojmë që të përqafohet nga jo vetëm nga shkolla, por megjithëse nga prindërit, kuptojnë rëndësinë se sa e rëndësishme është të ushqesh shëndetshëm fëmijët dhe duhet filluar pikërisht tani. Faleminderit që ishe me ne. Se formojnë edhe zakonet, kjo fjalë fundit, pra të formojnë edhe zakonet që do të zgjasin një jetë. Blerina, shumë faleminderit për kohën sot mëngjes. E joni t'ju tregoj pak se ku një pamje të bukur nga Vlora për shikuesit tuaj. A, je në Vlorë ti? A, moj Blerina, shumë natyrë. Shumë faleminderit, ja, do ta mbyllim me këtë pamje, na kënaqë sytë. Atëherë shijoje
Vlorën, sepse me sa duket premton që të jetë një ditë e bukur. Faleminderit që ishe me ne Blerina, ditë mbar. Mirupafshim. Faleminderit Blerina Bomba e zonës zotrim me ne për të folur pra për ushqimin e fëmijëve dhe këto rregulla të reja që ndalojnë disa prej këtyre kriprave, yndyrnave e tjera që janë këshia nga shkolla. Ishte momenti.